është gjithë përfshirëse, që do të thotë, çdo udhëheqës, çdo shtet, mund ta tregojë veten në këtë proces paqeje, jo vetëm ato që ndryshe njihen si fuqitë mëdha, apo ato që janë aktive në formë tradicionale në diplomacinë e Europës apo gjetkë. Ne duam që e drejta ndërkombëtare dhe stabiliteti global të bazohet në procese vërtet shumë palësha dhe transparente pra tek barazia e kombeve. Ashtu si çdo kush dëshiron dhe meriton paqen, ashtu edhe të gjithë mund të kontribuojnë në restaurimin e paqes. Prandaj, ju ftoj të gjithëve që të merrni pjesë në samitin e parë të global të paqes në nivel udhëheqësi që do të mbahet në Zvicër. Së treti, mbrojtja. Gjatë të gjithë kësaj lufte, një luftë në të gjitha frontet, ne kemi treguar, kemi vërtetuar që është e mundur të bësh ball dhe të fitosh mbi një armik që duket sikur është një nga më të fuqishmit në botë, më të fortët në botë. Pra çdo komb mund t'ia dalë mban me mbrojtjen dhe të fitoj, kur kombet e ndryshme bashkëpunojnë dhe njerëzit e tyre janë të motivuar për të bërë rezistencë. Dhe ne propozojmë që të gërshetojmë pikërisht këtë lloj përpjekjes tona. Dhe t'i fuqizojmë ato. Jemi krenar që kemi rreth 500 kompani në fushën e mbrojtjes që operojnë, funksionojnë në Ukrainë në fusha të ndryshme dhe secila prej tyre shton fuqinë tonë, por nuk mjafton kjo për të fituar ne mbi putimin. Ne shikojmë probleme edhe në ofertën për sa i përket municioneve, të cilat ndikojnë situatën tonë në fushat e betejës dhe prandaj jemi të interesuar në bashkëprodhimin e municioneve me ju dhe me partnerët tanë. Ekipi ynë i qeverisë tonë do të prezantojë të gjitha detajet dhe ne propozojmë që të organizohet një forum i posaçëm për industrinë e mbrojtjes ndërmjet Ukrainës dhe Ballkanit, qoftë në Kiev apo në një nga kryeqytetet tuaja. Ju jam shumë mirënjohës për punën e përbashkët që është bërë me vendet tuaja për sa i përket rrugëve, porteve, hekur rrudhave, por edhe në det dhe së bashku me paketën e mbrojtjes dhe mbështetjen politike o makrofinanciare, kjo ndërveprim ndërmjet nesh, ndërmjet fqinjve, ndërmjet rajoneve fqinje, ndërmjet të gjithë partnerëve, është kthyer tashmë në një faktor i cili së bashku me rezistencën e popullit tonë në Ukrainë nuk e lejon Putinin të fitoj, dhe dëshiroj gjithashtu të theksoj edhe punën tonë të përbashkët në detin e zi, por edhe në rajonin e Danubit. Për sa i përket sigurisë së ushqimet, kjo ndihmon të gjithë botën. Ne duhet vazhdojmë të zhvillojmë më tej marrëdhëniet tona të fuqishme së mirë në fushën e logjistikës, të infrastrukturës, në tregti, por edhe në marrëdhëniet që kemi me njëri tjetrin për energjinë, në politikë, në rezistencën që duhet t'i bëjmë keq informimit që vjen nga Rusia dhe përpjekjeve ruse për të destabilizuar sistemet tona politike. Gjithçka që na bën ne partner të mirë e bën Putinin më të dobët e dobëson atë. Prandaj ai investon ai shumë në ndarje dhe në kriza. Ai e di në përçaje sundo, ai e di fare mirë se çfarë i bën mirë interesave të tij, por ne duhet shikojmë se çfarë u bën mirë interesave tona. Sepse vetëm në këtë formë ne do të mbrojmë njëri tjetrin. Faleminderit për vëmendjen, faleminderit për ftesën e nderuar kryeministër. Slava Ukraina. Faleminderit zoti president.